Mirë se vini në Visiting Aid. Aplikacioni celular është i disponuem në Google Play ose App Store. Kyçu duke përdorur mbiemrin dhe datëlindjen tënde. E një kod 4 shifror do të dërgohet me mesazh për të konfirmuar kyçjen. Mund të përdorni Face ID për t'u kyçur në mënyrë të sigurt. Pasi të identifikoheni, do të shihni ekranin kryesor. Për t'u regjistruar, do të jetë pacientet. Do të shihni një hartë me pacientët tuaj. Zgjidhni regjistrimin për të filluar shërbimin. Mund të anuloni vizitën brenda 15 minutash. Rishikoni planin e kujdesit. Detyrat mund të shënohen si të përfunduara në çdo kohë. Si ndihet pacienti sot? Dorëzoni një rezultat te gjendjes shëndetësore. Kur të keni mbaruar vizitën, hapni aplikacionin dhe zgjidhni qetësot. Konfirmon kur jeni gati të regjistroheni nga vizita. Nëse nuk i keni shënuar detyrat tuaja si të përfunduara, keni një mundësi tjetër për ta bërë këtë para se të skadojë afati. Detajet e vizitës suaj tani janë të disponueshme për të parë. Mund të ktheheni në faqen kryesore ose të dilni nga aplikacioni. Cilësimet dhe preferencat janë të personalizueshme. Njoftoni agjencinë për kërkesat tuaja të planifikimit. Po disa nga preferencat tuaja personale? Faleminderit që na ndoqët. Shkarkojeni aplikacionin tani në Google Play dhe App Store.